Sicilia sicuramente, la mafia ha Sicilia po. Batosta, è stata mafia per sogni goditi e terrondi, per sogni disfatte epocale, sepse të gjithë krerët e Cosa Nostras janë burgosur, por thuhet që forca persore Cosa Nostras, forcën e saj, e ka mërë në Ndrangheta Kalabreze. Ndaj dhe duhet të luftojmë, të vazhdojmë të luftojmë për të mposhtur edhe atë. Zonja Falcone, çdo 23 maj, pa dyshim, zhvillohet ceremonia, dhe do doje nga ju një rëfim, si është 23 maj për ju, dhe si ka ardhur gjithë këto vite duke ndryshuar data 23 maj, që nga 92-shi e deri më sot? Ecco, per me 23 maggio è sempre un giorno di ricordo e di grande. Per mua 23 maj është një ditë kujtimi dhe dhimbjeje. Por është edhe një ditë kur të gjithë mblidhen poshtë pemës simbolike kushtuar Falcones, që është simboli luftës që Giovanni kishte bërë, por edhe i shoqërisë që ndryshon. Shumë kanë ndryshuar, shumë gjëra kanë ndryshuar, sidomos këtu në Palermo, sepse shoqëria aktuale është më pjesëmarrëse. Zonja Falcone, kam edhe një pyetje të fundit, sepse di që keni angazhime dhe nuk duhet ju mbaj më gjatë. Ne këtu në Shqipëri, pa dyshim, shumë prokurorë, shumë gjyqtarë të guximshëm, edhe jo të guximshëm, mundohen të ndjekin rrugën e vllajt tuaj, Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellinos. Do doja nga ju një këshill që t'i jepni të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve të ndershëm të këtij vendi. Cila është shilla që ju jepni në këtë ditë? Unë do t'ju jepja atyre këshillën që të besojnë tek vlerat tek të cilat besonin edhe Giovanni dhe Paolo. Tek vlerat e demokracisë dhe për vlerat e saj si drejtësia, barazia dhe liria. Vlerat që kanë mbetur gjithmonë në të gjithë Europën.